Kledian Leka i përket kategorisë së personave që nuk shikojnë. Shqiptari është personi i parë i tillë që diplomohet në Fakultetin e Shkencave Kompjuterike në Universitetin e Parmës. 23 vjeçari Leka u diplomua me rezultate të shkëlqyera në shtetin Fshinj, duke zgjedhur si temë të diplomës së tij Edukimi i Shkencave Kompjuterike, Strategji dhe Mjetet për Akses Gjithpërfshirës për Nxënës me Vështirësi në Shikim. Në një intervistë për La Republika, Kledian Leka ka treguar se kur ai universitetin, nuk ishte materiale mësimore për nëzënsi që kishin të njëtë atë vështjërsi, kështu që nisi dhe përkthej tekstet dhe t'i kthej ato në alfabetin brajlë, në mënyrë që ato të ledzoeshen edhe nga persona që kam vështjërsi me shikimin. 23 vjeqari shqiptar u dha një pyetësor studentve të tjertë të së njëtës kategori, ku ju kërkoj që të tregonin pengesa që ata kam për të studuar dhe përpozime për këto vështjërsi. Përgjigjet u përfshin në tezën e ti të diplomës. Klediani humbi shikimin kur ishte 11 vjeç pas një aksidenti, dërsa sot a i punon si programues për një kompani në dërkomtare. Iri u ka rëfyrë se nuk ka menduar kur që të ndalej, apo të ndjente ke qardhje për vetën, kështu që vendosi të punoj fort për të realizuar ëndra që kishte. Kledian le ka 23 vjeç është gjithashtu një mësues i licensuar IT për të trejnuar studentët që kam probleme me shikimin.